Në fakt, për këtë është për të ardhur keq, në fakt, që për një çështje tjetër, disa përfaqësues të opozitës më vonë, ditën e djeshme, përdorën mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvend. Dhe kjo është vërtet për të ardhur keq. Dhe çfarë do lloj qëndrimi apo ideje që mund të kemi, nuk është kjo mënyra për ta shprehur mendimin. And in a democracy like Albania, there are several ways of expressing grievances, but resorting to violence and damage to physical property should not be considered. And members of parliament should be able to fulfill their mandate and play their role in total safety, physical safety. Gjithashtu, më duhet të them që në një demokraci funksionale, si Shqipëria, pa kënaqësi nga më të ndryshmet, duhet të shprehen në mënyrën e duhur dhe nuk duhet që të përdoret dhunë apo të bëhen dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Sepse deputetët e kuvendit të Shqipërisë duhet të kenë mundësinë që të përmbushin dhe të luajnë rolin e tyre në siguri të plotë. The reason why I allow myself to make these comments is because it's important that Parliament plays its role as Albania makes its way towards joining the European Union and being well-functioning. Parliament has said it back in December. And so it's important that all political forces serve this objective, which is an objective endorsed by the vast majority of the Albanian people. Dhe prandaj ja lejoj vetes që ta bëj këtë komand. Pikërisht për arsye sepse është shumë e rëndësishme që kuvendi i Shqipërisë, parlamenti i vendit, të luajë rolin e duhur në mënyrë që Shqipëria të bëhet shtet anëtar në një demokraci funksionale. Pra, pikërisht parlamenti duhet të luajë rolin e vet edhe në të ardhmen. Dhe madje këtë gjë e kam thënë edhe në dhjetor kur kam arritur në Shqipëri. Në fund të fundit, kjo ka të bëjë me objektivin madhor që ka Shqipëria për të bërë shtet anëtar në BE, një objektiv të cilin mbështet shumica dërmuese e qytetarëve shqiptarë. So my plea is just to return to dialogue, which it doesn't mean agreeing on everything, quite the contrary, but normal dialogue, and avoid any personal verbal attacks and escalate into it. I think it's very important at this particular moment. Prandaj, thirrja që unë bëj të gjithëve në këtë moment është të ktheheni dialogut. Jo që të bihet dakord për gjithçka, por ama për të diskutuar dhe për të dialoguar në parlament dhe gjithashtu të shmangen sulmet personale apo verbale. Lutem pra të gjithëve që të ulen për shkallëzimin e tensioneve. Faleminderit.